vjen një dit dhe ndos ajo që nuk e kishim parashikuar asnjëherë. Ka shumë arsye për të mbrojtur pronën dhe familjen tënde, sepse gjërat ndonjëherë janë më delikate nga çfarë kishim menduar. InSig ju kthen në normalitet. Prej 20 vjetësh InSig ju siguron pronën, automjetet dhe familjet tuaja. 20 vjet InSig, i madh dhe i sigurt. Ne ecim përpara në një rrugëtim të vazhdueshëm. Ruajmë vlerat e të shkuarës, ndërkohë që ndërtojmë së bashku të ardhmen. Mbështesim zhvillimin, duke ofruar zgjidhje dhe dije. Me pasion dhe vizion. Fondi Shqiptar i Zhvillimit.